Përshëndetje të nderuar të rishikuese, mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh. Një 23 vjeçar dhe një adoleshente kanë humbur jetën në një aksident në rrugën Shkodër-Velipoj rreth orës 3 mëngjesit. Mjeti tip BMW që drejtohej nga Amarildo Preka nga fshati Mali i Jushit, automjeti që ishte me shpejtësi ka dalë nga rruga dhe është përplasur me një mur. Gjithsesi, më shumë detaje rreth kësaj ngjarje të rënd na përcjell tani në lidhje të drejtpërdrejtë gazetari jon Simon Shkreli drejtpërdrejti nga vendngjarja. Simon, të përshëndes. Atëherë, më konkretisht, çfarë ka ndodhur në këtë aksident, nga kanë qenë të rinjtë dhe cili ka qenë destinacioni i tyre? Nga sa mësohet, por duke parë edhe duke qyrë vendin e ngjarjes, kemi të bëjmë me një tejkalim normave të shpejtësisë në rrugën Velipoj-Shkodër dhe pikrisht këtu ku ndodhem unë, prapa mbe ndodhet edhe kthesa e rreqit këtu në vendin e quajtur Mbisuk, ku siç duket nga rruga që vjen nga Velipoja në drejtim të Shkodrës, duke qenë se është një rrugë drejt, ora e vonë natës, drejtuesi i mjetit, 23 vjeçari, ka ecur shumë shpejt, saqë në vendin e ngjarjes nuk shifen shenja frenash në asfalt, ndërkohë që ka dalë direkt nga rruga dhe vetëm në pjesën e tokës, pra në parin, shifet trajektoria ose lëvizja automjetit BMW X5 që ka shkuar dhe është përplasur te ky muri i par i këtyre magazinave të cilën ndodhen serave, faktikisht kanë qenë serat e ish kooperatives së Velipojës, dhe pastaj pas përplasjes në murin e par të serës së par, ka përfunduar në murin e dytë të serës së dytë, që ndodhen rreth 12 metra larg njëra tjetrës. Ajo që vë të re shihet që shpejtësia ka qenë shumë e madhe, siç duket një bum i vendosur në kthes, pra në fillim, në fund të rrugës së drejtë që vjen nga Velipoja, ka qenë një nga shkaktarët, por për shkak edhe të shpejtësisë së tej normave. Duke qenë se në pjesën e asfaltit që janë rreth 30 metër asfalt deri në daljen nga asfalti, pra për të vazhduar me tutje, nuk ka shenja frenash. Çka tregon që shpejtësia e automjetit BMW X5, në të cilën drejtohej nga 23 vjeçari Amarildo Preka nga Mali i Jushit, ku pasagjere ka qenë edhe një 16 vjeçare nga Shkodra, ka qenë shkaku kryesor i këtij aksidenti. Kujtojmë se në këtë vend ka pasur për shkak edhe të vendosjes së bumit, po për shkak edhe të kthesës së fortë, ka pasur disa herë aksidente, por jo aksidente të rënda, po për shkak të njerëzve të cilët nuk e kanë njohur rrugën, duke qenë se është një rrugë shumë e shpejtë dhe sidomos gjatë natës. Nuk kemi informacion nëse nga mjekësia ligjore janë bërë analizat nëse 23 vjeçari ka pasur ka qenë në ndikimin e alkoolit, por ajo që është problematike është se lëvizja e jashtë orarit të lejuar për të lëvizur automjetet gjatë natës, ndërkohë që në këtë zonë patrullohet vazhdimisht nga ana e policisë. Kuptoj, Simon, do doja dija segmentin në fjalë sa i përket sinjalistikës lë për të dëshiruar apo sinjalistika është rregull, dhe nga ana tjetër, policia rrugore apo policia e shtetit a mban ndonjë përgjegjësi për këtë rast të tillë, ku sikurse edhe ti e përmende, aksidentin fjalë ka ndodhur pas orës policore, pra pas orës 12 të natës bëhet fjalë për rreth orës 3 mëngjesit. Ç'është e vërteta, nuk mund të flasim për përgjegjësi, sepse në vendin ton Ervin nuk mban kush përgjegjësi, këtë e kemi të saktë. Por ajo që sa i përket sinjalistikës rrugore, gjithë ky segment rrugor është i plotësuar me sinjalistikë rrugore. Ajo që sidomos mosha të ndryshme, mosha të reja, sepse pak metra më tutje para 3 viteve shuar një familje po në të njëjtin segment rrugor, në segmentin Shkodër-Velipoj, në afërsi të zonës së Njivet edhe sektor, pra rreth 1 kilometër më poshtë, pra në drejtim të zonës së plazhit të Velipojës. Është një rrugë rreth 2 kilometra që është e drejtë, një rrugë e cila i plotëson gjitha standardet, ka gjithë sinjalistikën rrugore, por që nuk respektohet. Vetë fakti që një automjet BMW X5 me një peshë të tillë ka arritur që të tregon edhe shpejtësinë e tij, shpejtësinë që ka pas mjeti, që ka shkuar rreth 70 metra në tokë për të përplasur fillimisht tek muri i parë dhe pastaj tek muri i dytë, të cilët janë rreth
15 metra, 12 deri në 15 metra larg njëri tjetrit, çka tregon shpejtësin te i normave të lejuar. Sa i përket patrullimit, policia patrullojnë në gjithë segmentin e plazhit të Velipojës, por edhe në rrugët e Velipojës, kryesisht në hyrje edhe në dalit dhe në ato segmente të cilet ka edhe një fluks, por ka edhe mundësi për të bërë ndalimin dhe mikështu të kundra vajzë, por që si që duket, nata mbrëmshme nuk ka qenë me fat as për 23 vjeçarin, e as për 16 vjeçaren, as për policin e shtetit këtu në plazhin e Velipojës, sepse pas ngjarjes vrasjeve të 4 personave që ndollën rreth një muaj më parë këtu në plazhin e Velipojës, është shtuar dukshëm prezenca e forcave të rëndit dhe prezenca e sigurisë. Pra, nuk mendoj se ka qenë një neglizhencë e forcave të policisë, cilët e kanë parë 23 vjeçarin me automjet dhe nuk e kanë ndaluar. Mendoj se 23 vjeçari ka shfrytzuar momentin për të mos rënë në patrullën e policisë së Shkodrës dhe për të vijuar rrugën drejt Shkodrës. Ajo që më ka rënë në sy që në mëngjes ka qenë se duke qenë se e njohim pak a shumë zonën, edhe nga pamjet që i pam nga vendi i ngjarjes, por edhe nga këqyrja e vendit të ngjarjes, komunikata e policisë së shtetit ishte kontradiktore, duke qenë se adresohet në aksin Shkodër-Velipoj, ndërkohë që aksidenti ka ndodhur në aksin Velipoj-Shkodër, pra drejtimi i mjetit ka qenë, pra drejtimi ka qenë nga Velipoja në Shkodër dhe jo nga Shkodra në Velipoj. Pra kjo ishte një lloj kontradikte të paktën në mëngjes dhe pikërisht që ka ndodhur pas orës 2:00 ose themi në orën 2 të mëngjesit. Tash më presim, është një rrugë që frekuentohet shumë, ka një fluks të lartë, sidomos gjatë ditës, por që duhet një kujdes edhe me i lartë, tek fundi duhet kujdes në vend nga drejtuesit e mjeteve, sepse tek patrullet e policisë e shumta që mund të bllokojnë mjetin, mund të vendosin një gjop, por një tjetër i cili ecën me 200 km në orë dhe fluturon për rreth 70 metra duke u përplasur në dy mure dhe shkakton vdekjen, pasoj është vdekja ti dhe vdekja pasagjerës që ndodhte, kjo është një fatkesi shumë e madhe. Pastaj përgjegjësit mund t'i gjejmë, po. Kuptoj. Simonun, të falenderoj për gjitha informacionet që na përcolle në lidhje të drejtë për drejtë pikërisht nga vendi i ngjarjes, aty ku dhe ndodhi ky aksident fatkeq. Ishim me Simon Shkrelin, të nderuar të rishikues.